Yeah, Barbani. Rrëpshim, po veç ne po e shajnë të tërë Samin. O vlla, ti the plaku, ore. Që ne të tërë po shajnë plakun. He, plakun, plakun. Sa mirë të do kiri kur të dha pare, i tha Samo King o mret, i thashë njerëzve, ma thirrni Samin, se Sami është the king. Tash i tu bën Sami plak ty, se doli mjekra se s'ke as bik mu rrue. A do i bik, ore? Rëp, se dia, çuna nga Puka janë çuna gangstera, rëp, po që ne pas kanë një puq si ty nga fucking Puka, rëp. A do i pak o bik, ore, Me mu rëp rrue. shpie nga lëvizjet që bën ti je byfqim, rëp. Me rëp shpie, ky pas ka qenë byfqim i vërtet, rëp. Unë, po pse, Po po puq pse, i fshet, rëp. Po pse ku Na, janë? qenë ka puq i fshet. Jo, jam vjen keq. Vjen Si keq o lëvizi barbon. syt ku fo Vjen puq, keq o puq. barbon se të ka thirr ty Sami në Dubai e ta ka rras mullarin, jo mua. Si Jo lëvizi mua. syt si puq, Ty rëp. të Samin, o njerëz, o njerëz, a jam taku ndonjëherë me Samin, ja, ti e ka rras Sami, fap, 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 fap. Edhe i ka thonë Sam, fute, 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 fort i ka thonë, fort, fort, më fell, më fell, më fell. Qi tyve Samin e rëpshim. Shko mërë shaj kozakun se E kozaku. qi ty me Samin rëp, mos mbet ta nxjerr prap ta tregoj. Arush, ti thu se ka i lipjet Samit për me gjujt gift e tash. E Kush? qi ty me gjithë Samin e Unë i rëpshim. pina Samit, mu Sami më ka bllak o vlla, unë po i dal të drejtë qëre. Ty e Samit e të qifsha rëp. O, o Barbon, nuk jem të i dalë zot Samit, o Barbon, po jem të i dalë zot... Ta qi mami me gjithë Samin bashkë rëp. E la Samin t'ja fusi mamit të në bjeve, unë ja fus në gojë rëp qim. O peder moshkull, më shaj E rëp familjen. shpi, o, no, ta harrova, më falë se Sami ka qef me O, qim Bill, byth. Po, E ty la ta Samin ta qi mamin të bytha rëp të ja ras në gojë rëp qim. Po ty ta ka ras Samin gojë, mëra. E rëp shpijet e la Samin me ta qi mamin byth Po rëp ta qim. ka ras Samin gojë, mëra, peder. E Ta ka bëj ras. Samin ta qi mamin të në byth rëp qim. Po ta ka ras Samin gojë, mëra, peder. Ta ka ras Rëp Samin s'ke gojë. se. Jo, la, Sami na ka respektu krejt, dhe respekt për Samin. Po, Ore, si Unë s'muna me fol kur gjë për Samin, se na ka respektu krejt Ore, ore, shqiptarëve. këshife rrota e karit, shahet me mura, i ke shaj kozakun e se Jo të kozakun. rëp se po foja që ne janë kthye kundra e tani do me marrë vëmendje. O, Ta Barbon, bëj se po- Samin ta qi mamin byth rëp. O, Barbon, shko e thuj kozakut se rrëp kozaku shpije, ka rrëp. thane ka shi Sami Guqin, o, Ta rrot qi kari, o, Sami Barbon. mamin byth rëp. O, Barbon, kozaku ka thënë ja ka fut Guqit karin gojër, se s'kam thënë unë, o, Ta Barbon. qi rëp ty me gjithë kozakun. A, pra, Barbon moshkën. Njeri Të degeneru. qi rëp ty me gjithë kozakun e rëp qim. Ke marr Po, karin po, byth Barbon. për lek. Ti ke marr karin byth për lekër, pa hekra ku i shet por tjerë. Ti ke pranuar me marr karin për lekër, o koshe kanari, kanë. Kush është bërë rëp? Janë bërë këta horra sikur O janë. koshe kanari, ke pranu, i ke shku Samit, Dubai të ka ras karin të ka shku lekëra. Unë se prandaj pse më ka fut Sami bllok mos se sa kom pi bythën as koshet Samit unë sikur ja ke pi tjere. Tash hiku Sami ty, ngele pa Qa të gifte bëj që janë ti. familjar këtu, qa të bëj që ka goca gra, po për zotin, se Sabi është pak si gocë çun, që është gocë, si, ja kupton. Një më po. Është gam, po qa të bëj që janë sa familjar se të kisha Vjen turp, thënë, vjen turp prej po Sabit t'ja ty, po kisha ti që- nis me ty, po- unë nuk do kisha Po ty pushuar Sabi me. s'ka varë, mërë, ty Sabi, Sabi i han dy Jo, kara la, prej njëra. respekt edhe për Guqin, kur keq. Jo, rëp, unë jam ajo e djalë që mund të rri me Sabin një Ja, javë, rresht, o ti rëp, Barbon, no problem, po Sabi dëgjoj i pak. merr dy kara për herë, kurse ty s'ta varë, se Sabi një merr në goje, dy i merr në E atë. shan Jo, Sabin e të të përgjini mu të qifshar. Jo, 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 Sabi merr dy kara në Mos u pjesë, një përzini. në byth dhe një në gojë. Katër Kështu kara ti po merr shan e Sabi. Sabin, o Sabi, po foli një çikë sa, po të shan. Dëgjove çfarë Po thon. s'e shaj e vlla se karat i marrin gjithë Ishte gjithë merr atë. Sabi dy kara në pivë të qifshar. rëp. Po dy kara merr më peder, Sabi merr dy në pill, një në byth, një në gojë, katër kara për herë vlla. Edhe ty s'ta As vari. vjen zor me fol për një gocë kështu e të qifsha mamin. e. Po pyete Sabin, është e vërtetë. Sa i të thon për një më Arush që tash e ka të ja të pranë. Unë kam respekt për Sami Tolaj, sepse ki vëlla më ka respektuar edhe mu deri maksimum. No, o Sabi, po thoshte që ti merr dy kara, një në byth, një në gojë, po të Le shan. më po. e ky Arush është më rëndë shumë. Për një më Kurse Arush ti- është të pra, pasha Allah. Kurse ky Gucci, Shaje Sabi. Ky Shaje, Gucci- shaje Sabi, mos u bë. Jo, unë s'përzim. Sabi, shaje, shaje, shaje. Kurse Qa e rëpshimin, rë? Po. Pse e mban? Pse e la me të fol ashtu, jo? O rëpshirë, rëpshirë je ti që ja ke marrë Samit në gojë, rë, për lekë, rë. Rë, po të pashër. Ja ke marrë Samit. Mamin mu më pi. O Sabi shaje, pse e la me Sha ti mamin, ma, një o, ru o, ashtu? o peder, o peder. Pse sha Pse e la mamin, me ma? një ru, Sabi, shaje, rë? Ne ma, po edhe Arusha, Kastile, Ka pse sha, ma, se- Nuk sha Sabi, se Sabi është i sinqerë, Unë, valla. unë nuk Po ti përzina sa e shave i the që merr dy kara, një më pi, një më bë. Po le ma kë qa thot, qa nuk... Po i tha edhe ti mor peder, i tha edhe ti o peder. Po pse, ti si ke marrë dy ti një në gojë një në byth, ti Guço, Guço. Unë ta qi mamin. O ti ke marrë dy kara, vlla, një ta kanë fut në gojë një në byth. Po ik tash. S'u shaj muri në tjerë, rrat karja. Po të qifsha, rë, të bere ti o horr. Tregoj pak vendin ku jeton, Unë rë. si Sami në Dubai, si Jetoj Sami unë. Tola, unë kom shumë respekt. Ku jetoj Arush, unë? Arush, që kjo është e keqa të ti, se mundosh gjithmonë me i ul njerëz, për atë zot. Jo, s'po munona me ula vlla. Merr Mirë, në mirë, si keni Ja, fa e vet, o Sabi, jo, shiko ku vlla. je, o Sab, shiko Jo, ku je vlla, rritë, ky shiko ka me pi. qi rri. Ky i kalpi bythën Samit, tash i vjen e i thot Samit plako. Shiko me vlla. qi rri, shiko ku je rrit në jetë, shiko me qa je. Respekte për Samin, na ka respektu krejt dhe lojtar që tunë. A, bravo. Ervi Sami, Ervi Sami, po dëgjoj pak ti. Ti, Erdi rë, Sami ke ti. Ervi Sami te kum, po dëgjojnë çik, rë. A erdhi me tarras edhe herë nga mrapa? O të qifsha, o s'duhet shaj se janë njerëz këtu, rë, për A e zotin. kara barbon erdhi Sami, çfarë shave tash i dëmi Për zotin ulpini. ishte Sami këtu. Ike. Ike. Pranojmë. Ike. Shko shaj Kozakun, o qen, jo mu, se Kozaku ka thënë e ka shis Gucin në byth. Unë ty e Kozakun një ratë të dy me dy plema, rë, e me E tek. ke E përmend Kozaku, Kozakun. Kozaku ka Kozaku thënë. deri gjatë thoj ka më i madhi në vend Sami, e sot po e shon, veç se s'fluturojnë më giftet, po ik Ore, Kozaku ta deshti me Kozaku mshi tjetin qa bën ai për gifte, mos ja qedhe ti Ore, në ky rrot, o, ky primën rrot Po, kare. Arush. Po pse më sha mu ky më valla se s'ja kom nxjerrun këtë llafin ore. Ava unë ty të qifsha, Unë rë, nuk- të nuk pash qavi, të nuk Qifsha mjekën ore se s'ta kom Unë që nxjerrun vetëm këtë llafin ta ka nxjerr Pse Kozaku. ore, o, peshojnë o, kar. Samin? Pse peshojnë Samin që tash? Ky më rë sha, unë i dola zot. Dëgjoje o njeri trash, dëgjoje pak, dëgjoje, Ky është sha dëgjoje valla, se unë i dola zot edhe pse më ka bllokë. Dëgjoj, dëgjoj Sabin, vetëm fash ne të tërë po shajnë Samin. Po rrot kare, ti tha plakun, o kar, ti tha plakun. Pasha Kuronin, se Sami na ka respektu, s'ka lënë lojtar që të Ka- edhe me je vetë vetëm. veta i ka respektu krejt. Ka je vetë, po një gjë Zot- di, një gjë di, një gjë di. Teresa Gjisi Janë punë e jote. janë Që nuk e zeu, shajti, nuk e shajti Sami. Pse merr ka një qirë me mua plak? plaku të qifsha rë. Pa shka me Jo, rrot kar, ti vallai, ka Gucci vetëm ti tha ka pse shi peshojnë plaku, krejt ma, Samin, o, ti janë s'ka- nisë mos nej. O Gucci ta kom nxjerrun zonin, ore, o barbon. Ore ti je me i dopti këtu në TikTok, dije kur të kapesh se po nxehet TikToku rë, do kapen. Po nxehet platforme TikTokut rë, do kapesh e do e hash mirë. Do thuash o bobo, bobo, më mirë të kishte qi mamin Sami jot mbë, Rrot se kari, sa o, të kishe o, ta e muar. Ti do kapesh mua, po shko pa shko atë si të ka Jo, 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 priti, priti. Po shko kap atë si të ka fut karin në Nuk byth ore, shau, skelet, nuk ore. shau dikush, rë, nuk shau Ta kom dikush, nxjerrun janë nise zonin, o rrëm vetëm. pa, se ti më sharëp të mi kotër, ti je tu më sharëp të mi Po kotër. të je tu qifsha sharëp atë të mi baba kotër. që ka pat një sperm të dobt që të ka lind ty, të qifsha rëp ty, e atë baba degradum që ke, të Qifsha qifsha në gojë, ore, qifsha në gojë, se ta Rëp, ka fut shqip. Sami në gojë, o rrot kari, po pse më sha mu nga Po familja, o i ka rrot dy kari, se fshim shava nga rëp, ti pas familja, i ore. qenë puq i fshet rëp. O rrot kari, se shava nga familja, o Po peder. shku edhe Sabin e injorove, pa të bërë asgjë rëp të shave me Jo se Sabin. injorova, jo se injorova Sabin, se Sabi e Po ka i pranu këtë vetë. qifsha rëp, Pa, higar barban. Leje se është invalid. Unë se thotë thash, kjo. kom respekt për Sami Tolaj, se ka diçka Qa ka për që ky? ta Qa vllai. ka që ky që është invalid e vlla? Jo më me qanë invalid. Ku jeti, ku je? Për ty thonë njerëzit je invalid e vlla. Po që jo Ku më se je, është... ku je, ku je? Po që do me mba më rrot kari, se s'qa Po bërë. vetëm trego ku je, ku je, kaq. Ku Po je? që jam kërku jam në mal, ro kar, jam mal, ma e Ku malit. qili mali jeti? Malin ku t'hini kari. Ti shumë ke qef me përmend kare ti, a mos qihesh vetë nga bëfarë. Po shko mër budall, pse më sha rëp mër o kar. Unë Ta shapa, mendon sikur do bëhemi shok, o të qifsha rëp, unë po të mësoj edhe qysh të bëje kollaren. rë. unë, Gjithmonë të kam folu mirë, rë, po ti ke qef me i dref pak fjalë, rë. O Dije peder mirë. maskull, o peder, o besqim, ti Po, po. pranaj të radhë densa se ti ke fillu me sharëp nga familja o rrot kari, se të kanë pa, kanë pa, Qift Sami mamin në bëth. Ja, po unë s'ta shava mamin pra, ta shava në herën, o rrot kare, Po o e peder. vetëm jepi ti, vetëm jepi rëpt. Po jo mërë jepi, se s'të punën me mamin tënë, re. Nuk S'ka shavi mundur njeri. me mamin tënë, re, se mami Njeri jote nuk shavi, nuk shavi Mami, njeri vetëm o po ti djalë, pyesni. mami, o rrot kare, Po mami jote pyesni është të njerëzit e qif sharë rëp. Ja, Ky Sami, je nga ata puça rëp që shikon besat e Arush, tu. Po ja epi Gucci drejtën, ka thonë vetëm pse pe shojnë krejt Samin. Ti je Ja, nga ata ja, njerëz ja, që ja, shikon o ti, besat e kemi tua ashtu parë rëp. para. Qif. Po tha, ka vallaj, thënë pse pe shani plakun, pse Dy pe shani qim djalë rëp. plakun. Ti je E, ti je s'du me i nga ata dalë njerëz zeja. që shikon besat e tua në atë mënyrë E, rëp. ma Qim. rrot kare, se s'du me i dalë zot Yë, Samit unë, se kur. Sami më ka blok mëra, o kar, po du me i dalë Yë, zot thjesht drejtës. kur re. rëp. Rëp, Pa, je e aq, ngra. je aq Po, pa, se jam fucking lëpirë, sa. pedofil rëp që shikon besat e tua në atë mënyrë të qif sharë rëp. Po pse shaj Ti familjen? Ti rëp, ti shikon rëp të shtëpisë, ti shikon çupat e xhaxhait në atë mënyrë të qif sha mamin mund Jo, si mora, unë se kam marrë karin bëj si tjere. Po të qif sha rëp ku doleve ti Po me kam thënë marrë që kam karin ngrënë bëj si karën tjere, bëj. o. Nuk më ka thënë kush mund t'i Po, thotë se Arusha ka marrë karin e Samit. e. Mes degradum, rëp. Pyet Dolive pa, pyet pa. Kozaku, rëp Dolive Kozaku kishte thënë Kozaku donte ta qinte Sami rëp. Ças po bëni për Në famë. Kozakun shka me ruti, se Kozaku ka thënë sa, Sami deshti me mshi Ças sikur po ka bën. shi Gucin. Ças po bëni për famë. Këtë Po këtë i doja ka di unë. Kozaku, aja ka gjujt Elba Rupi, ja ka gjujt në Luana, i qas bën për në Luana, shet edhe Denisën, mos ja qërop. Kush? Kozaku. O vlla, s'kam punën me Kozakun. e, Pe kush ka do për nevojë? Elba Rupin, O unë shok, s'po unë ja i thash thom me një, unë i thash një realitetin. gjë si ja kanë nxjerr tjerë të tjerë. Nuk ja kam nxjerr unë këtë punën si ka marrë ky karin bëthën gojëra. Si nuk i Po kam të thënë unë. qif sha mamin. Shife mamin thot. Po s'ta shajnë rrët më Qif rrot sha kare. mamin. Ti je aq përves që shikon besat e tua me i qirë rëp qif. Unë. Ti rëp, shikoj si tu prish fytyra kur ta përmenda të qif sha rëp. Po sa Shikoj si tu njeri, prish ora, fytyra ora, rëp ora, qif. o njerëz, o njerëz. O, sa ai njeri- njerëz, ai Ti shikon ke si marr karin fytyra bëth, sa mor, o përmend, shen, po ti të ke marr qif sha ti rëp. ke marr karin Rëp. bëth, ti ke hap Samit bëthën, ara. Ti ke hap Samit felat e A bëthën, o shko rrot bëj fqim se na qat karin, ke ngrën kar, ke ngrën kar. Dolive Kozaku duke thënë Kozaku, Se s'ta kam do, shpikun, Dolive o rrot Kozaku falla. duke thënë Kozaku donte ta qinte Sami. Ka familjen ky rrot kari, o njerëz. Pse ç'pun ke me familjen time, o kar? Ti thuj, nuk e kam marr Ta, karin. mendon se do fshihesh në Itali, rë. do të shihet mami, do ta do ta ndihesh aq mirë në Itali. rë. Ti je më i dobti nga tërë meshkujt që janë TikTok, ti je më i dobti. E ty do të shihet rëp më para. Mbaj Jam më i mend. dobët. Ty kam për të qirë rëp më para. Hajde provo, hajde Po provo. hash aq dajak, rëp, aq dajak e për të ngrënë rëp që do të shihet rëp. Do dalësh, do dalë, vetëm prit, vetëm prite. Daja, daja Nuk ti. bëri njëri gjë. Ua shiko do të vi vet, si i vajta Fire-it mes 5 vetave që i vajta në Spanjë, do të gjej do të vi vet me live Daja apo do të ti shih mu. mami. Po pse Do çka të rame bën? plama. O çka Do të të rame bën? plama, do të Ora ka shirë. si. Ora këta Do ka të si sa shirë, milioner. do të rraf me plama, prit, për Po, 5 më, ditë o, do më këta- kesh në Itali te para shtëpisë tënde do dal live. Po këta të ka. Mbaj o, ti mend. ka si. Po pse Për mu Allah. më vlla? Pse o njerëz? Për se kuptoj Allah, që do më rraf për më Allah, gjëra, për s'kom 5 shiun ditë do të vi gjëra. live hapur, do e nis Ora me të ty ka para. si Sami se s'kom shiun, ora, të ka si Jo, Sami, o Sami s'ka kar. shi gjë, se Sami si ishte nga ata ujë njerëz, po ti je pak Po Sami rrëfshim. të ka fytyrë, ti i ke rraf Sami Jo, nëse ti mundesh. si ora. një çik rrëfshim, sikur duhet Po, vi të bëj një rrofkare. live afër para derës Do të tënde. kapi ty thot, po për çfarë të më kapësh ti mua? Do vi duhet bëj një live te shtëpia jote para derës tënde. Po ti ti si je mirë në krye vlla, se s'ta kom shpikun këtë gjënë, re. Je je gabim ti, o rrot karit. Jo, jo, do të tregoj unë gabim kur të vi. Për 5 ditë, shikoj, ta gjeta ve vendin ku je. Për 5 ditë, mbaj e mend. Do Si vish ti vajta ke unë. Fire-it, si vajta Fire-it në Barcelonë, do vi para derës tënde do bëj një live. I vajte Fire-it në Barcelonë, ç'i bane? Iku, e fiku live-in iku në Gjermani si rrëpshim, si ty. Ti ke shku me nërme thane ja ke thith dy bolet Fire-it, po hek ta Je, shanaj. je. Po vallaj, në dhoni shën live. Po hek ta shanaj. Po Nëse vetëm prit, vetëm prit, do ja hek tregoj. ta unë. shanaj o vlla. Ti je më i dobti këtu në TikTok. Ta them unë, ti je ti je lojtari më i dobt. Ti do Për qa- kapesh i parë. Për qa jam nga për qa jam më i dobët unë? Loja është kape rrife me live hapur. Ti je lojtari më i dobt. O Duhet të vlla, rraf ti mira parë. vlla se ti në është ti e trime e ti Pa, ti. po, Po, Fojmi një herë. po e qa duhesh rëp. Foj, Ore, ti je- kërko falje tani rëp se s'bëra gjë. Kërko falje. Se vete nise, pyeteve Sabin vete Po, nise. Arusha dhe mu më ofendove. Me të kërku fa, për, ora Na me të ofendove kërku, ty, kërko falje tani rëp se për zotin për 5 ditë erva mu te dera. rëp. Mbaj kërku- mend. Okej. s'kom ora s'kom shiu Okej, dy, mbaje. Ore Ore qesh. Qesh ai që qesh i fundit. Po Qesh ai që qesh i Po fundit. rrot kari, pse më po s'bona unë gjë më Po valla. jam rrot kari, jam qa jam. Po unë live hapur do vi para të Kozaku të mëra. Shko kërkoja Kozakun më Në se Kozak. Fano Itali. A do me janis me në Fano Itali, a do derën, i a ke do videot derën. i ke videot e Kozakut në TikTok ku thot Kozaku Gucci e Po, ka ju jeni si Sami, degraduar, o rrot E, kari. ka që të se përmena ato njerin. Ju jeni degraduar se keni përmend tërë Po jo, plakë. o, kjeti me mulla. Unë kjeti me mulla. O njerëz, Kozaku da për një Luan Denisën. O njerëz, unë si Jo, Se e ignoron atë qifshare, pse e ka Ja, Stop, shko Ja, edhe atje, hap- qëtonit! shko edhe atje, haloj rrot kari atje. Ja, Shko edhe krejtve! atje, Mos ja shko qime, edhe Pse e atje, shan, mos ja më pse e shan, Dubai! pse e shan shko edhe goca? atje, haloj rrot kari atje. Po e ko arush, për një merë, mos i lëpi Kozakut, se Kozakut i din që bënaj për gifte. Po kush o ka lpjet Kozakut më roz zot Di, ti ti e morra bën vet më vlla. Unë i thash për ti. Po për të më kërku falje më rrot. Shko thuj Kozakut pse ma ke zjerr zanin se më ka shi sa mirë. O Mirë njerëz. Kozaku, se Nuk ja këti kom Kozaku gjerune. rëp, këto, këto lojra bëni ju rëp shimo. Po jo më vlla nuk i bane unë, ta ka shpika i Po fjalën. e vetëm prit se nuk të bërë asgjë rëp, më shave kot, pastaj shave vesapin rëp. Në fanu për 5 ditë njerëz. Çuna nga Fieri kush është në Itali në fanu më prisni, po vi për 5 ditë. Po ti a do më marr me më thith bulet? Jo, jo, do të shi mamin rëp. A do më marr me më thith të dyja me gjithkar? Jo, vetëm do të shi mamin rëp. Me live hapur. Hajde mi thith mi fërko mirë, i kam edhe Je, pa je, rrugë. Po bo, hajde mi fërko, hajde se të pres unë rët, mi fërko mirë. Mi fërko, mi Je, me, je, je. po, mi merr Je në nga ato dorë. rëpshim që shkon besat e tua, rëpshim e i qirë. Hajde, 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 hajde Je mi thith. djalë përves. Hajde, pase ti s'ke lek mbythër, ti s'ke lek mongër piskota, pase lek ti marrë në këtu. Jo, rëp, kam 500 pound për tërë muajin, rëp. Ti s'ke lek mongër piskota, mo. Po shko më blej në i pakë piskota, o rëmball. Shko më, o rëmball. Ti, ti, 500 pound për tërë muajin, rëp. E shty muaj me 500 pound. a? Or 20.000 pound. Me mirë kërkoj falje, thot se do rriesh. O ti rrot kari, më ka shaki muare, më ka shaki mu i pari, o rrot kari, nuk jem budallë. Jo, unë. nuk shave njeri, Ne për sapin. Kujto Gucci Jo, se sapin. kujto Gucci se kum në fri vdekjen më shumë se ky. Jo vlla, jo. Ai si ka Okej. shkaj pari, ai e ka, ai e ka, ai e ka fejn, unë. Të, të, të tërë jemi të fort në TikTok, rëp. Po, kur Nuk të ja vi shaj momenti- familjen kujun, o njerëz, nuk ja shaj familjen. Kur të vi momenti me rëp, shtëpi vetëm Nuk që është pederas, po normal që është pedero vlla. Ai Shif sha funksionon. rëp, të ndes Ai- bëj fare. Pritë, ora, do Jo, më losh me bëj. kulti o rrot kari. O njerëz. Ti pas Thonë- ke qenë kurvë. Ti O je njerëz, bësh që ata si që jenë byth, thonë si puna e Gucci, këti kur ja ka fut Sami nuk i shohet marre. Që ata thonë që e I marrin pëlqeu me marrin rëp, shtëpi byth, ka qef me pa nuk i rroç shohet ka më rëp. karë. Se ky ka marrë janë byth, e ka hangër këtë, si Pas shohet ka më qef karë me këti. pa rroç ka rëp. Harraj ti, ja ka rrasë Nisni Sami. patate, nisni. Oni- Nisni në një patate. Ja ka rrasë Sami. Njerëz nuk i lu më këti. Ka dash me... Okej, tani qa, a do më lesh pak me Sabi? O Sabi, hajde dalim live tjetër rrim bashkë. E, do më ndajmë Një Sabi. lojë të tretë, kështu O po s'ta të varë sa, o s'ta varë Sabi Po ty të se lumin një Sabi, lojë të tretë. Sabi do A do karë. o rëpqim, a do me los loj? Sabi do karë. Pranoj e lojën, pranoj e të qif shamanin. Njerëz, a bëni këtë like, a? O ty të qift Sami dhe herë. Për 5 ditë, për 5 ditë. Ha, ha, ha. O njerëz, ma, mos harroni për 5 ditë do mi thethin kë. Yes, like that, nice. 5 ditë, vetëm prit. O Gush, a do mi thethish dyja për hera një nga një vllas. Ta ditë pak të përgatitme. 5 ditë, vetëm prit. Shisi shef. A do mi marrish dyja për hera një nga njëra? Ti je përves, rëp, ti shikon mbesat e tu me i qirë, rëp, që inshallah vdeksh, rëp. O peder, nuk kom mesa faron, o peder. Je, rëp, shim djalë. Igra se s'baj lojna me këtë kar, po dola. Qa, do lojna, do gifte ti kar, igra, kar. Igra, rrëm pallë. Wow, doli. Mirë bërë.